Çfarë qëndrimi kam unë për protestën e Vlorës? Kjo ka qenë pyetje që më ka bërë shumë prej ndjekësve në rrjetet sociale për protestën e sotme të Zvërnecit. E para doja thoja që ditën e njëjtë unë kam zhvilluar një mision ku kam sjell të gjitha palët e përfshira në këtë projekt duke i vendosur pranë njëra tjetrës për të kuptuar publiku më mirë se çfarë po ndodh. Kam pasur përfaqësues, pra pretendimet e pronarëve dhe zhvilluesve, kam pasur pretendimet e kontestuesve dhe ambientalistëve dhe kam pasur edhe qëndrimin e institucionit që merret me dhënien e leje për të kuptuar se deri ku kishte shkuar çështja. I kam vendosur të gjitha palët bashkë dhe ju mund ta shihni vetë se çfarë ndodhte me këtë gjë. E dyta, doja thoja që pamje dhe një protestuesi që të riqet zvarr nga rojet e sigurisë janë krejtësisht të patolerueshme, të papranueshme dhe jo normale në çdo shoqëri të botës. Çdo njeri ka drejtën e tij të protestojë. Nga ana tjetër, çdo pronar ka drejtën e tij të kërkojë zhvillimin e pronës. Çdo investitor ka të drejtën e tij të tentojë që të zhvillojë një projekt që padyshim do t'i sjellë fitime. Çdo njeri që pretendon që mund të krijohet një problem për vendin, ka të drejtën e tij legjitime të protestojë. Deri këtu nuk ka asnjë problem. Por natyrisht që kur vjen puna tek leja, se nuk flasim as për pronarët, as për investitorin. Kur vjen puna tek leja, është qeveria që gjykon nëse ky projekt është i mirë apo i keq për vendin, nëse sjell më shumë benefite apo sjell më shumë dëm. Është qeveria ajo që e merr vendimin dhe qeveria në këtë rast ka qenë e kthjellët me sa duket dhe e qartë që është për zhvillimin e këtij projekti. 2 vjet më parë kam pyetur Ramën në emisionin Opinion dhe e kam postuar përgjigjen e tij që thotë po, do ta japim lejen e zhvillimit të këtij projekti. Me këtë projekt ka dalë në zgjedhje në vitin 2025, kështu që nëse është për të protestuar, protesta duhet bërë te qeveria, lejen e jep qeveria dhe është qeveria pasaj që vendos nëse protestuesit kanë drejt apo mendimi i saj ka drejt. Kështu që në këtë aspekt ti nuk mund ta kërkosh drejtën as te pronarët e tokës, shkoni çdo pronar në Shqipëri dhe i thoni ti s'ke për ta zhvilluar pronën tënde. As tek investitorët, se çdo investitor do të investojë dhe të bëjë para. Kërkojani qeverisë dhe qeveria le të vendosë më pas se si është më e mira për vendin.